Thomi dërguari sallallahu alaihi wasallam kapi për krahu dhe tha: jeton dynjo si huaj apo kalimtar. Prandaj secili njeri ku ta pyesish çështje, mi kalu çdo ditë be hoç, mi kalu çdo ditë be shoç, mi kalu çdo ditë be mik, varësisht kush me kon bën bisedë. Pra e din se në këto ditë janë kaluse dhe në këto ditë nuk janë përhershme. E din se dynjoja është kalimtare. E din se bota është kalimtare, po hajde halli i madh që është dashurun që të botë njeriu. Është dashuru shumë që të botë. Pra, ndodhin mos pajtime apo hidhërime mes vlezërve, mes kusherinave, mes familjeve, për çka? Për këtë botë, për interes të saj dynjos. Për interes të saj dynjos. Ndodhin që njeriu angazhohet dhe angazhohet punë ditë natë, e harron familjen e vetë, për çka? Për çtë dynjo. Ndodhin që njeriu mundohet me zaftu këtë dynjo, për në realitet dynjoja ka zaftu ato. E ky nuk e merr vesh. Dhe në fund prapë mendon se kjo botë është kalimtare, mirë po nuk i bën punët për këtë botë kalimtare. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kap për krahi Abdullah ibn Omerin radiallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur, dhe i ka thonë: jeton në dynjo si huaj apo kalimtar. Mos u rahato shumë, mos u qetëso shumë, për arsye se kjo botë është një pjesë apo një stacion i një treni i cili tashmë është duke kalu në një vend tjetër. Për ty, për mu e për cithë ata njerëzit që frymojnë gjallë. Pra është një tren i cili na jemi duke pritur në një stacion, po e dim që vend qëndrimi i një përhershëm nuk është në atë stacion. Dhe e dim se vend qëndrimi i një përhershëm është ahireti, mirë po ne jemi duke ndërtu atë stacion, jemi duke investu në atë stacion, jemi duke regullu atë stacion, si kurse të ishte i gjithmonë shumë, i përjetë shumë.